Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse në Suedi, i pari dhe i vetmi televizion i shqiptarve në Suedi. Jemi në Malmo të Suedis me biznesmenin Sipërmarrësin, i cili ka ardhur nga Kosova dhe ka një sukses në qytetin e Malmos me zotin Milaim Makolli. Faleminderit që pranuat të flisni dhe të jepni një intervistë për Alpse. Si ka nisur biznesi juaj, hapat e parë, ndoshta këtu duhet ta nisim më përpara? Faleminderit, unë do ta nis më së pari që jam shumë i privilegjuar që jam personi i parë në këtë televizion e parë shqiptar këtu në Suedi dhe jap intervistë në emën të biznesit tim, po dhe duhet të informoj se përveç biznesit tim që e kam këtu, unë jam i angazhuar edhe në rrjetin e bizneseve shqiptare që ekziston këtu në Suedi dhe jam një nënkryetar i këtij rrjeti. Ne kemi filluar me biznese qysh herët në Suedi, por kanë qenë biznese tjera, kurse me gastronomin dhe me këto me tradicionalen kanë filluar prej 6 viteve dhe ishte rasti i 100 vjetorit të pavarësisë Shqipërisë, kur edhe unë hapa këtë restoran tradicional. E pas që një festuar bukur shumë krasuar edhe me Shqipërinë. Sigurisht, si që keni pa edhe emblemat dhe reklama jonë ka emblemën e 100 vjetorit të pavarësisë Shqipërisë. E veçantë e kësaj është se në këtë restoran punojnë vetëm shqiptarë, po punojnë shqiptarë nga gjitha viset që mund të qojnë një, ndoshta një miniatur të Shqipërisë etnike këtu në këtë restoran. Sa vështirë është të konkurosh ose të ecësh në tregun e gastronomisë në Suedi, në Malmo, ku ju jeni vendosur aktualisht? Në gastronomi ka vështërsi, sepse është gjithmonë, duhet të jesh gjithmonë online, si të thotë, po përgjithësi e dyfisht është kur ti prezentan një ushqim tradicional, sepse aty prezentan ushqimin e gjithë popullit, dhe po fletën sikur fletën e në popullit, dhe duhet këtë kujdes. Këto nuk duhet mendohet vetëm për fitimi, po duhet mendohet edhe se çka po prezentojnë në emën të komunitetit. Ju së po thatë që punonjësit që keni në restorantin tuaj janë nga trevat shqiptare. Gatimet janë tradicionale shqiptare. Po shihen, a e provojnë dhe a e pëlqejnë popullësia suedeze apo të tjerë europianë që jetojnë në Malmo? Mund të them se ndoshta vitin e parë ka qenë pak e vështirë, mirë po tani kemi shumë suedez. Sidomos mund të cekë, kanë cekë disa herë, se ne kemi një parti këtu që zakonisht në kongreset e veta dhe mbledhjet e veta që i mban në Suedi, bën porosinë e ushqimeve tona tradicionale dhe prezentuar me të njerë që janë 150, 200, 300 vetë në kongreset e tyre. Kështu që e konsumojnë ushqimin tonë. Është i shijueshëm edhe për suedezët në një farë mënyre? Pa tjetër, po që është i shijueshëm, ndoshta është edhe kalorik dhe janë shumë të kënaqur. Pak më herët, bashkë për para se të nisnim intervistën, folëm për shqiptarët që janë në Malmo. Një numër shumë i madh i shqiptarëve të ardhur nga Kosova, Shqipëria dhe nga Maqedonia, shqiptarët e Maqedonisë, me sa ju sa po më thatë më herët, si janë të organizuar shqiptarët në Suedi, duke qenë se më konfirmua që jeni edhe nënkryetar i lidhjes së bizneseve në Suedi? Në aspektin biznesor, ne jemi munduar, nuk mund të them se jemi shumë mirë të organizuar, jemi në vazhdimësi me të punuar që të organizohemi shumë më mirë. Qëllimi i vetë rritit biznesit është që ne të bashkëpunojmë në njëri tjetërin, qarkullimi ekonomik, paraja të qarkullojmë mes shqiptarve. Jemi në rrugë të mirë, jemi në bashkëpunim me gjitha rrjetet e bizneset si në Evropë, po edhe rrjetet e bizneset global. Besoj se do të kemi suksese, duke i parë suksese që po ndodhin në rrjetin edhe në Unionin e Bizneset Shqiptare në Gjermani, do marrë përvoja për tyne. Unë e mram për colla drejtorin e ekzekutiv që ishte në një misjen në Prishtinë dhe me impresionaj me ato rezultate që është të i dhonë Unioni i Bizneset.
dhe besoj se edhe ne do të marrim atë rrugë dhe do të veprojmë të tjerë. Kuptoj, duke qenë se flisni për zgjerim në një farë mënyrë edhe të biznesit, duke ju referuar lidhjes së bizneseve në Suedi, në Gjermani, a mendoni që ta zgjeroni aktivitetin tuaj të Burek House në qytetet të tjera të Suedisë? Jam në kërkim të lokale, për arsye se me që çdo gjë prodhohet këtu tek ne dhe është ushqim që e prodhojmë vetë, duhet të jetë kuzhinat e vllaja dhe nuk kemi arritur të gjejmë ndonjë lokal që i përshtatet kësaj veprimtarie. Në Helsingborg të Suedis jam në kërkim e sipër, besoj se do të jemi edhe në qytetin e Lundit, afër këtë është shumë qyteti studentor, por nuk kam dhënë premtime ende sepse kërkesat janë të mëdha dhe unë duhet të jem ashtu siç jam më në guxoj të futem me cilësi tjetër. Me cilësi tjetër. E kuptova. Zoti Makolli, sa e vështirë është të përshtaten shqiptarët në Suedi, qoftë edhe me mënyrën e të jetuarit, me mënyrën e të organizuarit ose të përshtaturit të jetesës edhe me popullsinë vendase suedeze, dhe si mundet që ata të vinë ose të përshtaten? Unë mund të thënë se shqiptarët janë një popull i cili shumë shpejt integrohet në vendet ku janë ata. Mund të them se gjenerata që ka ardhur tash e re në Suedi janë aq mirë të integruar sa edhe në bisedat lira kur kemi pas edhe me të tjerët kam potencuar se ne kemi njerëz të gjitha profesionet. Mm-hmm. Fatbarësisht shqiptarët nuk kemë vetëm të krahë. Tani kemë shqiptarë në gjitha institucionet. Kemë të ri të shkolluar në gjitha profesionet. Edhe deputet në fakt. Kemi edhe deputet në parlamentin, kemi edhe kryetar në parlamentin e Suedisë, kemi kryetar komune, që është një vajzë e re në një komunë të afër Stockholmit. Kemi advokat shumë të suksesshëm, kemi inxhinier, kemi mund të them të gjitha profesionet. Deri edhe policë shqiptar që kemi vetëm qytetin e Malmës dikon 5. Interesante. Në fillimet tuaja në Suedi, kur ka nisur? Unë e kam marrë vitin 90 këtu, dhe në atë kohë kemi qenë refugjat e ikur, si që dini, si ka qenë gjendja në Kosovë në atë kohë. Atëherë kanë ekzistu vështësi dhe ne është dashë që të punojmë, të mbajmë familje tona me qëllimin që familje tona atje mështë bimë prej e sistemit sërbë që mështë keqë përdurën, sepse gjendja ekonomike ka qenë shumë vështirë, nuk ka pas njerëz të punësuar prej shqiptarëve. Dhe ne është dashë që të punojmë dhe të ndihmojmë atyre që mos binë në durt e okupuesit, si të thamë. Tani është këtë diçka tjetër, pas lirimit të Kosovës, njerëz kanë filluar që të mirën në vetën, të punojnë me fëmijët, të shkollohen, dhe kanë filluar dhe vëpërtari tjera. Aje që mua më mbetet si konstatim dhe si vlerësim për shqiptarët këtu në Suedi, është fakti që shqiptarët këtu, të Kosovës dhe të Shqipërisë këto, e kanë ruajtur traditën, gjuhën, të folurit, gjithçka e kanë aq të pasër si kur jetojnë çdo ditë në fakt në Shqipëri ose në Kosovë. Në kuadrë të kësaj është dhe një televizion i ri që sapo është hapur, është Alpse, për cilin ju po flisni aktualisht ku jepni këtë intervistë. Si shihni ju rolin e kësaj medie të re, të parës dhe vetmes në Suedi? Unë ju thash edhe më herët dhe shumë se kam bërë një mesazh edhe në Facebook në urimin për televizionin Alpse, kam marrë edhe themelusin Bashkim Hoti, i cili ka qenë konkurs që të hapet këtë televizion edhe pse kemi pas biseda edhe më herët se si të veprohet. E përgëzoj për guximin që e kam marrë, sepse është një përgjegjësi e madhe, po unë shpresoj se ky televizion do të jetë një televizion i cili do të jetë unifikues për gjithë komunitetin tonë këtu. Shpresoj që të jepet hapësirë çdo veprimtarie, çdo njeriu këtu që mund të kontribuojë dhe të jetë unifikues për komunitetin, sepse
mendoj se nuk jemi edhe aq të unifikuar sa duhet. Dhe kjo pasyrë, këtë televizion do të shkojnë në çdo shtëpi dhe besoj se do t'i japë kontribut. Dhe uroj të jetë atje. Do t'i japë kontribut edhe për unifikimin, por shpresojmë që të ketë edhe kontribut nga shqiptarët që t'ia dalë mban zoti Vashkim Hoxhi siç e tha dhe juve, por që të kemi edhe ne sukses në si stafi i këtij televizioni për të shkuar aty ku duhet të gjitha familjet shqiptare vetëm në Suedi. Çdo fillim ka vështirësi, unë besoj që çdo shqiptar që di vetë shqiptar duhet të jetë krenar që sot ka një pasqyrë informative të vetën në Suedi. Dhe si që thash edhe në vjen e promovim, unë shpresoj që ky televizion të mos jetë vetëm për shqiptarët e Suedis, po të shifet gjithandaj Evropës edhe botës, ku jenë shqiptarët edhe tjetë rezultati ashtu që që më shërën gjithë. Faleminderit për intervistën. Faleminderit ju. Të nderuar televizionistë, isha me zotin Milaim Makolli, i cili ka folur për arritjet e tij, suksesin e tij, për sfidat e tij në Suedi, në marrjen e Suedis. Sigurisht një sfidë të cilën e ka ndërmarrë përpara 27 vitesh dhe që sot rezulton të jetë një njeri i suksesshëm që vjen nga Shqipëria dhe që kontributin e tij e ka jo vetëm për shqiptarët këtu në Suedi, por nderon edhe vendin e tij, Kosovën. Ne do të ndajemi bashkë këtu, bashkë të çojmë sërish.